Tiranës. Si çdo gjë që ngjizet, qoftë edhe një fëmijë do muaj derisa të vijë dhe të marrë frymë, të marrë jetë. Ndërkohë që ne kemi kohë që flasim për të ngjizur këtë projekt, që është piramida e Tiranës dhe rihecimi i piramidës. Mbaj mend përpara 6 vitesh, ditën time të parë në bashki, pata një takim me kryeministrin. Edhe në një bisedë që patëm me njëri tjetrin, thashë Edi, kush është një nga ato gjërat që të kanë ngelur gjithmonë peng, që nuk u bë ato 11 vite të zhvillimit të Tiranës. Edhe fjala e parë ishte piramida. Piramida. Edhe unë besoj që nuk ka qenë vetëm peng i Edit, ka qenë peng i kujdo që është rritur në këtë qytet, i kujdo që ka rrëshkitur në piramidë, i kujdo si Martini me shok që kanë frekuentuar baret, mumjen edhe i kujdo që ka qenë pjesë e qytetit tonë dhe është rritur me Tiranën. Më në fund, pas disa vitesh, projektime, konceptime, gjetjet fondesh, arritëm në një konkluzion final. Projekti i Vini Mas, i MVR Divit nga Holanda, është projekti fitus dhe përveç se të kemi një projekt, na duheshin dhe financat. Kështu që jam sot shumë mirënjohës që në këtë bashkëpunim të qeverisë shqiptare, të fondit shqiptar amerikan, aleatët tanë historik dhe besnik, dhe bashkisë Tiranës, të kemi mundësuar të gjithë financimin për t'i dhënë drejtim një pune, një kantieri 2-vjeçar që do të përfundojë në rihecimin e piramidës si qendra më e madhe digjitale në rajonin e Ballkanit. Jam sot shumë mirënjohës që këtu është kryeministri, ambasadore Juri Kim,